ke marrë një vendim të cilin ja u kemi premtuar pensionistëve. Ne kam si të sfidë personale për të adresuar problemin ose çështjen e pensioneve, cila është një çështje që na prek të gjithëve, nuk ka asnjë lloj ngjyrimi politik, as majtas, as djathtas. Shkruar nga Fatos Çoçoli. Sipas ministrit të ri të financave Petrit Malaj, qeveria i ka ndar 4.1 miliard lek më shumë ose 41 milion euro plus për indeksimin e pensioneve në tetor të vitit 2024. Pensionet indeksohen pra rriten me treguesin e përkushtuar të çmimeve mesatare të ushqimeve bazë dhe të shërbimeve si ilaçet bazë për pensionistët. Ky indeks tregues nuk është sa indeksi vjetor i përgjithshëm i çmimeve që ne e quajmë inflacion, por më i lartë dhe me periudhën tetor 2023-2024, periudhë të cilën instat mat inflacionin e dedikuar për madhrat dhe shërbimet e shportës, pra indeksimin e pensionistëve. Kjo rritje parashikohet të dalë në intervalin 4-5% në tetor të këtij viti, nga që dukshëm çmimet e ushqimeve bazë të popullsisë janë rritur më shumë se inflacioni i përgjithshëm në këtë periudhë. E po ashtu edhe ilaçet bazë. Nëse indeksi i pensionistëve del për 5%, i bie që një pensionist me pension 300 mijë lekë të vjetra në muaj do të marrë nga 1 tetori 2024 15 mijë lekë më shumë çdo muaj. Sigurisht që nuk është shumë, por është diçka për pensionistët tanë. Shtimi i mirë të ardhurave buxhetore këtë vit pritet të sjellë një paketë tjetër ndihme për kategoritë më në nevojë. Pra përveç indeksimit të pensionistëve do të kemi në tetor të këtij viti edhe bonusin e fund vitit, që do ta marrin në dhjetor të vitit 2024. Ministri Malaj dha lajmin tjetër të mirë që qeveria po diskuton një paketë ekonomike për familjet në nevojë. Ka ardhur koha që kjo paketë të jepet dhe të jetë më e fortë. Ministri i Financave po punon dhe me Ministrinë e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit për të gjithë skemën e pensioneve, e cila nuk është në ditët e saj më të mira. Na duhet një skemë dukshme që siguron pensione më të larta për 717 pensionistët tanë. Duhet të shikuar skema aktuale e pensioneve. Ministri i Financave ka ngritur grupet e punës dhe po punon me ekspertë të Bankës Botërore. Malaj bën shumë mirë që ka një sfidë personale rritjen e ndjeshme të pensioneve. Reforma e plotë e kësaj kategorie nënkupton pensione me tre shtylla: pension shtetëror, pension privat i detyrueshëm dhe pension privat vullnetar. Çfarë rëndon më shumë këtë raport është përqindja ende e madhe punëve në të zezë, me kontribut zero në skemë, si dhe e pagave të strukura në sektorin privat. Zgjedhja për uljen e punëve në të zezë dhe evazionit përmes pagave të trukuara është fuqizimi i kontrolleve të detajuar të inspektorëve të punës dhe shtimi më herë i gjobave në rastet e gjedhjes së punës në të zezë dhe pagave të trukuara. Nga 10 qytetarë që i largohen sot Shqipërisë, 9 janë persona në moshë për punë, apo student dhe fëmijë. Vetëm një është pensionist, që largohet për bashkim familjar me fëmijët e tij në emigracion. Kështu që edhe raporti kontribues përfitues tek skema jonë e pensioneve publike i ngjan lëkurës së shagenit. Kjo ka tendencë të vijojë të qëndrojë të kurur pranë njëshit, me shtytje për të ulur akoma, por kurrësi për të rritur ndjeshëm. Për këtë duhet të jemi të ndërgjeshëm të gjithë. Skema jonë e pensioneve përmirëson ndjeshëm vetëm nëse fusim në punë shtyllën e dytë, atë të pensioneve private të detyruara. Sikurse kemi sigurimin privat të detyrueshëm të makinave, kjo skemë ka funksionuar në vendet shumë të ngjashme me ne për nga të ardhurat dhe fuqia blerëse e popullsisë, sikurse është Maqedonia e Veriut. Maqedonasit kanë patur kurajun të nisin këtë reformë që në vitin 2005. Tani, gati 2 dekada më vonë, pensioni mesatar në Maqedoninë e Veriut është 350 euro, ose gati 2 herë më i lartë se tek ne, dhe Kosova po ecë me shpejtësi drejt shtimit të ndjeshëm të pensioneve të veta. Ajo ka 3 shtylla të dukshme në skemën e pensioneve: pensionin shtetëror, pensionin e detyrueshëm privat dhe pensionin privat vullnetar. Dhe ne na mungon shtylla e dytë kryesisht. Editoriali Koha Jonë.